Gjysmë hëna lind e butë e ndritshme, një muaj i shenjt po afron. Zemrat përgatiten, mendjet reflektojnë dhe shpirtrat pëshpërisin lutje me shpresë. Netët qetësohen, ditët ngadalësohen, një kohë për mëshirë që zemra të shëron. Ne agjërojmë, lutemi, kërkojmë dritën tënde, çdo moment më afër teje, o Allah. Çdo lot bëhet lutje, çdo buzëqeshje një shenjë e mirë, na fal, na udhëhiq, na bëj të pastër në këtë hapësirë të shenjtë të bekuar. شهر رمضان قرب يا ربي، فافتح قلوبنا واغفر لنا. Muaji i Ramazanit po afron, o Allah, hapi zemrat tona dhe fala mëkatet tona. Le të pastrohen shpirtrat tanë nga mëshira jote, na udhëzo gjithmonë në rrugën tënde. Thirrja për lutje jehon natën, zemrat tona zgjohen me çdo tingull. Ne ndajmë, ne japim, ne ndijmë dashurin tënde dhe bekimet në çdo moment gjenden. Durimi rritet, besimi ynë ripërtërihet, me çdo agim shpresa ngrihet lart. Përmes agjërimit, reflektimit, përkushtimit të vërtet, ne kthejmë shikimin ton drejt qiellit. شهر رمضان قرب يا ربي، فافتح قلوبنا واغفر لنا. Muaji i Ramazanit po afron, o Allah, hapi zemrat tona dhe fali mëkatet tona. Le të pranohen veprat tona dhe të dëgjohen lutjet tona dhe drita jote na udhëzon nëpër net, o Allah, bekoje këtë kohë të shenjt dhe zemrat tona le të shkëlqejnë me dashurin tënde. اللهم اجعلنا من المتقين وارزقنا صبرا وقرآنا وهدى. Na jep durim, udhëzim në afrim me ty dhe na u pranofshin agjërimi dhe lutje. شهر رمضان قرب يا ربي، فافتح قلوبنا واغفر لنا. Muaji i Ramazanit po afron, o Allah, na mbushi zemrat me paqe dhe mëshirë. Çdo moment le të na afroj tek ti, ku drita jote shkëlqen mbi shpirtrat tanë për gjithmonë. Gjysmë hëna shkëlqen, fillon Ramazani, zemrat ngrihen. Ne ecim në dritën tënde, o Allah. Muaj i bekuar, muaj i dashur.